Shkodra dhe rajoni i saj gjatë një viti u përballen me situatë të paimagjinueshme. Janari i vitit 2010 do të shënonte përballjen e parë me strukturat shtetërore të një situate e cila rrezikonte të shkaktonte dëme të cilat nuk do arrijëshin të përballoheshin as nga strukturat dhe as nga popullat. Si rezultati i rreshjeve të shumta që ranë në gjithë Ballkanin, po sidomos në veriun e Shqipërisë, u kriju një gjendje që solli përmytjen e rreth 11.400 hektar tokë. Situata në kaskadën e Drinit sa vinte rëndohej. E për më tepër, rëndoi edhe situata në zonën e Nënshkodrës. Fshatrat të tërë të mbuluar me ujë dhe niveli gjithnjë në rritje. Evakuimi i banorëve dhe i gjës së gjallë u bëi bashkëmangshëm. Që edhe në momentin që flasim vazhdojnë operacionet specializuara për evakuimin e familjeve që kanë kërkuar evakuim. Mesazhet që kemi për banorët e komunave të Dajçit, Velipojës, Bushatit, Anës Malit dhe Bujit Zi, por dhe banorët e atyre pjesëve të Shkodrës që tashmë gjenden në prezencën e ujit, është t'i binden kërkesave të kryebashkiakut dhe kryetarëve të komunave për evakuim të menjëhershëm. Në këtë situatë, mobilizimi i gjithë strukturave të shtetit ishte mësë i nevojshëm. Kishte një nevojë për ndërhyrje imediate dhe evakuim imediat të banorëve dhe gjës së gjallë. Rritja sipërfaqeve të mbuluara me ujë në gjithë rajonin e Nënshkodrës sa vinte vështirësonte situatën edhe për operacionet në terren dhe evakuim të banorëve, ndërsa specialistë e fushave nisin të përllogarisin dëmet dhe arsyetimin se cilat janë shkaqet që çuan deri në këtë situatë e cila nga dita në ditë sa vinte rëndohej. Dëmet më të mëdha ka pësuar sigurisht bujësia dhe blegtoria e fermerëve, po ashtu dëme shumë mëdha ka pas edhe në gjitha infrastrukturat. Kur them gjitha, kam parasysh këtu infrastrukturat e kanalizimeve, infrastrukturat rrugore, ujësjellësit dhe gjithçka tjetër që ndajç funksiononte. Fshatrat të tërë të mbuluar nga uji, ndërkaq më i godituri ishte fshati Obot i komunës Ana Amalit, ku tashmë shtëpitë e tyre ishin tërësisht të rrethuara nga uji. Situatë e vështirë paraqitet edhe në komunën e Dajçit, ku fshatrat Dajç, Mushan, Shirsh, Darajat ndodheshin të izoluar totalisht nga uji dhe tepërtimi mund të bëhej vetëm përmes varreve. Shtëpia ju edhe ky dyqan këtu gjatë situatës përmytjeve depërtoi uji, u prish? Dyqani jo, i pat me siguru gjanat më përpara, kurse në shtëpi mobile rrite, muret e shumë gjana janë prish. Si e përballuat ju këtë situatë? Si erdhi deri tek njoftimi etj tek problemet që erdhën për ujit? Si e përballuat këtë situatë? Duke qenë se niveli i ujit në shtëpinë e juaj ka qenë shumë i lartë. Unë isha me fëmijët e vegjël edhe ika nga shtëpia ditën e parë që erdhi uji, burri me shok është mundu me rregullu, me hek gjanat. Disa i ka hek, disa s'ka mujt me hek edhe kështu që unë kam nejtë nana 2 javë dhe s'kam pas si gjavë veç kur kam kthy, kam pas shkatrimin që është bë për ujit e që kanë uta. Sa i përket ndihmave ushqimeve keni pas? Po, ka pas ndihma ushqimore, me batania, me ndihma të ndryshme, po unë më shumë kam nejtë nona dhe nuk kam kënë të prezent, me thënë. Atëherë, banesa ku ju banoni është përmbyt gjatë muajit dhjetor. Si e përballuat ju këtë situatë? Si në momentin kur erdhi uji, si vepruat? Në kur erdhi uji, na me to po uji një herë ashtu që s'mo besote se po vjen uji. Pastaj ne kam çu fëmit, i kam çu te verra. Unë kam ndaj ditë të ikuj shiton 4-4. A vërtet to po. Erdhi urrit shumë shpejt? Uji erdhi ka dalë ashtu, mos ai në urrit. Mos po besote se po vjen ashtu shumë bile. S'po besote hiç. Ai kur erdhi ashtu. Ai ne çova disa gjona aty. I kam ashtu që. Po sa i përket ndihmës, keni pas ndihmë nga? Ndihma na kanë ardhur. I to ka makina tena, kena marrë shoqë në mjeta. Ashtu që. Po sa mund të jetë dëmi që është shkaktuar juve? E zotë që dinë na shëdi. Edhe më shtojt. Jashtë. Ka hi ujë, apo bira. A për ishket. A ka dal ket. Pe është funksioni i ket, si shpi. Çadi. Situata nisi të rëndohet edhe në fshatrat e komunës së Bushatit.
si mali i ushit e nisin të bien të gjithë në pushtimin e ujit. Toka bujqësore e gjithë këtij pellgu është mbuluar tashmë me ujë. Nga raportimet e shtabit të emergjencave civile, mësohet se vetëm për periudhën e muajit janar kemi mbi 10.000 hektar tokë bujqësore të mbuluar me ujë. Nga drejtoria bujqësisë raportohen dëmë të mëdha në bujqësi, kryesisht në sera dhe në farogjere, por nuk janë të vogla as dëmtimet e shkaktuara dhe në gjën e gjallë, e cila nuk u arrit të evakuohet. Prefekti i Shkodrës Maxhit Cungu në cilësinë e kryetarit të shtabit të emergjencave civile shpreh se janari ishte shumë i vështirë. Ne nuk kishim përvojë në përballimin një situate të tillë, ndërkaq kaskada mbi drinj shkaktonte probleme të vazhdueshme, ku rreshtet e borës të cilat ranë vetëm pak ditë më parë u shkrin plotësisht, duke rritur në mënyrë dramatike nivelin e ujit në kaskadë. Komunat si komuna Dajqit, Velipojës, Bërdicës, Anamalit, Bushatit, si dhe komuna tjera, dhe duke përfshirë edhe qytetin e Shkodrës, një pjesë të tij, patën një zgjedhje të përmytjes, një zgjedhje të emergjencës, do thoja, që në ditët e fundit të vitit 2009 dhe pastaj për të vazhduar dhe në ditët e para të janarit, duke përfshirë edhe janarin. Gjë që u përsërit edhe gjatë muajve të tjerë, nëse në një formë ndoshta më zhvogluar. Në momentet e para, prioritet për Komisionin e Emergjencave, si dhe për Komitetin Administrator, për shtabin që u kriju këtu, dhe për 2 qendrat operacionale të ushtrisë dhe të policisë që ishin në këtë kutinë, ishte shpëtimi i jetës së njerëzve. Dhe kjo, për këtë, u zbatuan planet apo skenart të cilët ishin përgatitur përpara nga Komisioni i Emergjencave për evakuimin e njerëzve, dërgimi i mjeteve të transportit, në sparë të sinjalizimit i tyre, pasi ky është rregulli domethënë sipas skenarit që përgatitet për këtë rast, skenar që përgatiten me kohë, domethënë edhe që updatetohen vazhdimisht gjatë vitit, u bën sinjalizimin në kohë, duke pas informacionin që jepte edhe keshi dhe hidrocentralet për situatën hidrike në kaskadë, po ashtu edhe nga stacionet meteorologjike, njoftimi me anë të kryetarëve të komunave, kryetarëve të fshatrave, punonjësve të policisë së zonës, pra u bë njoftimi i gjithë këtyre banorëve që rrezikoheshin nga përmbytja. Për specialistët e ambientit, situata e janarit kishte specifikën e vet, pasi ndodhi kur askush nuk ishte i përgatitur për një situatë të tillë, një situatë që del jashtë kontrollit. Do të thosha në radhë të parë që kanë qenë përmbytjet më të mëdha që kanë ndodhur apo që ka patur ndonjëherë zona e ulët e Nën Shkodrës. Përmbytjet e këtij viti ishin në rrjedhoj e disa shkaqeve dhe unë mund të përmend këtu me radhë që nga menaxhimi i kaskadës së Drinit, do të përmendja rreshtet e shumta që kanë rënë, do të përmendja prishjen e bazeneve të Drinit dhe të liçenit të Shkodrës, pra ndërhyrjet nga veprimtaria e njeriut kanë shkaktuar denaturimin e bazeneve dhe të gjitha këto së bashku përbëjnë të ashtu quajturat denaturime dhe pse jo mund të përmendja edhe faktorët klimatik, të cilët sipas shumë studimeve dhe diskutimeve nga shkencëtarët dhe studiuesit e kësaj fushë, thuhet se ndryshimet klimatike kanë patur përsëri një rol tepër të rëndësishëm. Situata në terren ishte shumë e vështirë. Rëndimi i saj edhe me tej shkaktonte probleme në manovrim duke bërë të dëmtohen sipërfaqe të mëdha, duke ndryshuar totalisht edhe regjimin klimatik në këtë rajon, prishjen e ekosistemit dhe ndotjen. Pikërisht nisur nga situata e përmbytjeve të dhjetorit 2010 dhe janarit, qeveria zvicerane mori përsipër të vlerësoj situatën post përmbytje në zonat e Nën Shkodrës. Dhe me mbështetjen e qeverisë zvicerane u bë vlerësimi i përgjithshëm i situatës dhe u vlerësua që një ndër pikat kryesore apo mbështetjet kryesore të zonave të Nën Shkodrës ishte sigurimi me ujë të pijshëm i këtyre zonave në rast të emergjencave civile apo në rastin e përmbytjeve. Dhe për këtë arsye, qeveria zvicerane mbështeti zonën e Nën Shkodrës dhe pikërisht komunat më të përmbytura në qarkun e Shkodrës me një fond prej rreth 100.000 frangash për rrethimin e stacioneve të pompimit, të cilat sigurojnë me ujë të pijshëm banorët e zonave të Nën Shkodrës,
me qëllim që këta të fundit të pakten të ndjehen të mbrojtur nga ana shëndetësore për sa i përket ujit të pishëm. Kjo për arsye se gjatë përmytjeve ka qenë katastrofike ndalimi i furnizimit me ujë të popullatës për shkak të ndërhyrjeve të ujrave të zeza në rrjetin e tubacioneve të ujrave të pishëm dhe për shkak se stacionet e pompimit kanë qenë tërësisht të përmbytura. Kjo ka qenë edhe arsyeja që qeveria zvicerane ose Swiss Cooperation, siç njihet SDC, mbështeti zonën e Shkodrës me rreth 100.000 franga dhe tashma 4 stacione pompimit në zonën e Shkodrës, ku mund të përmendim 2 në Bërdic, në Oblik dhe në Zus, janë tashma të ndërtuara dhe banorët e këtyre zonave do të kenë ujë të pishëm edhe në rastet e përmbytjeve, por në asnjë mënyrë të atyre përmbytjeve të fundit të cilat kaluan çdo mas.